Rexhep. Po, haja. A je kësa dej? Po, hajde, hajde. Selam alejkum. Alejkum selam, Rom. A je mirë, a është bozën? A më ujtë au ljoda? Allahe që ka Je mërës pas na po moti. Më Allahe që që është... A je mirë, a qysh je, moj dolja. Mirë, mirë. Po Hajde po hi mrena se si frym po më doket pa Jo, më që kjo farë rreze dhjetë të ka mjete, të më kjo rreze. që është dur veç po ta bin është një shkam ta bin qëtu. E ane. Hajde se të vuna pak orë. Jo, vallaj, s'më bone hiç, se bash pas ka pas marrë malli me të po. E, po, se i ki punë ta qysh Po, i nombre gjallë jemi, vallaj, qështu. Me djeme vete. Po, krejt jemi, halo jemi, po, ka pak po na dalin do telashe qështu, po kanë probleme njerëzit e, po vinë po na marrin e po duhet qështu nëpër halt me nejt. E po lodhëm ka pak, vallaj. Qa me bo? Po, Ti po. qysh je? Mirë, në shahat. A jeni mirë tonë, me familje, me krejt. Ani shyqyr, më shyqyr, ani shyqyr. Me shnet mirë, po? Po, mirë. Ani shyqyr, ani, po, mirë, mirë se. Rexhep dola pak si me punë, dola për punë t'ja hirit, bre. Ani, ani, hajli koft. Jena kanë pas marrë vesh atë ditë që ke më në be aty, po ti s'mujte me qillu atë ditë. Jo vëllai se jem kon Drenicë Dukagjin e jem kon na tona nena qështu nëpër do telashe që po i kan do maresa do po s'jem kon kësaj de. E jena kan pas marrë vesh me burra që ja hirin mi largu pej pej katuni krejt se qashtu jan kon fjalët edhe mes tij. E thash t've të boj llaf edhe me ty sa pe dhon vade qysh e lon punën e tij kur mu largu pej katundit ai. Po vëlla e di e, e di e Rom, që qashtu janë konë fjallët, po vadet gatë nuk bon me i dhonë. 2, 3, deri në 5 dit javë nuk bon, edhe duhet me këput këtë farë pune, duhet mu largu prej katunit Jahiri. E vallahi mua po më doket pak si tepër bile se gati ka shkue. Këre, dojna pak, edhe pse nashta gat, po Tej në 5 dit, javën nuk pja qojna. Jo s'pja qojna javën edhe, aj duhet me dalë pej katunit. A nive që Hasani e kish plagu djalin e Isufit. Po ka nive ti a kush të kallëzoja? Isufi u konë te une, me m'qu te Hasani, edhe me i thonë, ma ke plagu djalin, me bo me ma gjetë djalin në isen, Me mu del punë, keq kena mu do. Vallahi une e pash Isufin po u mshefa. Nuk doshta mos atë në të heq. Po? Po ti e di te për çka e ka gjua, për çka e ka plagu, nashta e ka dashtë edhe me vra. Pasha zotën qysh niva une i paskan hi djalit, i paskan hi lopt në zarar. Zarar në ara në grunë që aty dikun, edhe Hasani del edhe i thet priti priti bre djalë lop prej aty ti ai djali s'ka dash me i prit edhe tash Hasani e plagon djalin. Pasha zotin po m'doket paska rrejt krejt se Sarën. Po thu rren ai a? Mos o zoti Rexhep po me shku te Hasani se ai gjysa krejt vallahi. Pasha zotin holl ku nuk t'vesin ai e gjysa ai e ka plagu djalin. Vallahi Rexhep mua më kallxoi Zymeri që punon në han aty. Se s'ka pas çare pa i pa i plague njeri ata se kishin pa rre Hasanin ata farë djelsh me sa Isufi e nja dy tre vetë tjerë që kon aty që kishin pas rre. A po a? Qështu më kallxoi qaj farë Zymeri se i kish pas pa edhe ata farë djelsh, masanej tu ik, bile njoni tha, krahi tha, krejt gjak tha tu i shku, tha tu i pik dora gjak. Do me thonë sherri kogja, kogja larg ko ka, nuk ko ka këtu veç që i ka lon, që i ka lon gjon në grun aty, po, ko ka ma larg sherri diçka këtu. Diçka ma, ma thellë puna. Po, nuk kallxojnë, nuk kallxojnë, nuk kallxojnë kërkush drejt, nuk kallxon. Kërkush gjithë, tonë kqyrin me ja lon fajin dikuj e jo vetit. Vallai Rom, ty gjithë ta kum pa hajrin. Se me kon shku bone mirë që më kallxove se me kon shkue, me kon shkue te Hasani. Edhe ai paska pas dert se se e paskan rreh ato, e unë s'kisha dit isha shkue e ish shumë rrok në fjalë a naj sen ish bo bo vaki kërsh ish bo e atina atina ja paskan pas plagu djalin. Erdh vallahi prom doni erdh te shpia e më tha qështu qështu e puna a kallxoj që e kanë rreh Hasanin po më tha mos me bo zo ni herë nashta se merr vesh kush. Qysh more kanë mujt mi rreh Hasanin, goxha i shpurdhit është Hasani. Vallahi. Dhe vetë po boj çud po u me ti gjyshë pas parë. Unë unë e njoh Hasanin si si çaban kur jena kon vallahi kush që ja qet shpinën për funi s'ka pas. Ja u kon i shpurdhit po zëri ju kanë bo shumë. Vallahi bre Rexhep me mujt me i maru këto farë maresa këto farë ngatresash Boll shumë isha gëzue se qe besa edhe djelt pak po m'bërtasin po thonë lej bab mo se boll po ngo mas tyne je lodhe je plake me mujt me i krye kogja shumë isha gëzue. Rob kjo nuk është punë e lehtë. Kogja zor është mu marrë me këtë punë, po është sevap i madh. Se thojnë është sevap me shkym zjermin ku ka zjerm, me, me i pajtu dy familje. E nuk mundum na me i lonë deri sa, sa, sa të kanë probleme nërmje veti, na duhet deri sa të na punon fryma, duhet me punu në këtë drejtim. Se është sevap i madh është. Po, po, veç, vallahi, jam lodhë unë pak të vazhdanësh. Vallahi edhe ti je lodhe, edhe unë jam lodhe, toni na lodh ka pak, po po ndodhin këto sene, na s'po kem çare se po na bojnë amanetxhi, herë me shku te njani, herë me shku te tjetri, besa ka pak edhe po na idhnojnë, edhe pa idhnojnë, ti, ti pi din, se duhet mi ngu, duhet mi ngue, duhet mi ngue edhe ato që nuk din, edhe ato që, që, që se qillon hiç, po na duhet me ngu. Po duhet mi ngu edhe këtë tjetrin edhe ato, e toni ka dal dale me mujt me ja vyte me i shym zjermin. Vallahi mirë e ki o Rexhep ti krejt çka po thua po pasha Zotin shtirë po më vjen shtirë pe burrave me plisa me mahrama kur po më ndryshojnë fjalët more vëlla e e letaj ta trit e këtyne trive s'bën me ja marrë për të madhe hiç po burrat me plisa me mahrama me t'i ndryshu fjalët kjo është punë e madhe punë e rëndë. More Rom ti mirë e kije Se baba rahmet shpirti i pastë thojke shumë lindin moshkuj po pak desin burra. Pse ashtu ça ka dasht me thonë me këtë farë fjale a ke mujt me i ra në trag hiç. Vallai qyre unë i kum ra në trag edhe edhe din edhe ti se ata që bojnë punë të mëdhaja që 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 desin menjëherë desin burra. Ata që që bojnë punë të këqija, që shtin në mes vllaznillakut, mes miqësisë, mes shokëve, e bojnë fitum, pasha Zotin ata nuk desin burra. Fjalë me ven. E ti more që po më dhoni se po çona po dal kadale. Hajr bofsh po ta qef që të posh. Naj llafa naj. Hajr bofsh po ta qef që të posh. E dil, dil naj promje, dil naj promje se jem kësajde. Kysmet. E, e qesëm naj gjygym çaj, ka pak bukë në dhone, type më ka morë molli edhe, edhe, edhe veç për qef me dal, se marum, marum ty, ty, ty fol veç për tjerët. E dalim veç për pikë qefi dil naj aksham. Inshallah. Ani. E i zbaq. Jo me të mira. Hajde udha e marë, Hajde, e hajr bofsh. Eh, more shpi, thotë po më dukesh. O more Zot, mos na merr bre Mustafën kaq herët. O more Zot, çka bojna veç unë e Sabiti vetëm. Po dhe për s'gjalli s'u kryshin, e le mo tash, mos vet kush për neve. E more djali jem, na fok paç sa mali e dushku. Po s'është kallaj bre me met jetim, ma thave zemrën e djali jem, a mun erdhe evladi jem. Oj nonë, çka ka dole, po qysh je nonë, a je lodhë? Pa mujtë me dal djali jem, me çka erdhe? Lloj e nonë, ka dalë dore në delë, që na me kërë me kalë, lekë ne i kom. Po qysh ish baba bre, a ish ma mirë. Valla nonë du me pajtu me caktimin e Zotit se baba boll lig është, shtirë që pshton. Edhe mjekët thanë ça ka pas ky gjithë këtë mërzit që u bo në këtë gjendje ky burrë. Po a ju kallzove që mërzia e vllaut bre, a ju kallzove? Jo s'i kallzova nonë se. Ke keq ashtu. Oh, thash t'je mund t'janë gjithë zopulla që tu e t'ja qej qit xhemper, se nërë, tha t'je o smut. T'ja bëj gati një boshqe me ja qu. Po unë me dej baba mi thjesht atë miqë, a mi kallëzua çka me bo? O vallahi nuk po di as vetë ça bëj bre evlat se gjithë kum menu që des para ti e kum thonë nuk i du n'dekë teme as në vorrim teme kurrë. E tash ai po do me dekë përpara o more zot po keq ma bone o Mustafë ma bone me hile këtë punë. Unë unë që po thosh që prej penjes më vetë gjynah, që po thosh ti këtë fjalë ka stroma. A dhe që po mërzit edhe mue. E more djali jem nuk o kollaj me dek i zot i shpis. E more Mustafë po le që e heshojshe shpin, po e heshojshe krejt katunin. Vështirë ka ka boll me met pa bo veç sholla se po zute se dek shta boll. E more djali jem thojnë pleqt me dek baba jet jetim e me na dek baba po më dhimesh se e ka pru idaren n'shpi ki me met keq ki me met jetim. E nonë ishalla e merr babë se me me dek nona ka thonë jet jetim se për babën a pe di qysh ja bojmë. A vallai djali jem cili des jetim jet. Masi t'kam ty. Me, me dek nona jetim me dek baba jetim se kush me na pru idaren. Vështirë e mërzi e boll veç. O nonën e sa për e dorë të mos vajtë e mos e mërzit, se në punoj jem burrë, e bi dorën te shpia jesëm gjallë qysh mujna, me ça të kin. O të pos nona, na po thash, të pos nona. Po, fshiherë me burra që një dalë. Ani faleminderit. Po qyto shaja more Hasan, ça tu kanë bo ty kështu a, çka janë a, çka u marua? O, një dreq shkalle shkon kalë, burra i mledha do mëlla, tash vjeshta asht. Po. E tu hym tavan e mërzue, mu thy shkalla desh i nxjerr ata sy pe vene. Shyqyr që paske pshtu me, me, me Shyqyr bofsh, po, po, ndodhin këto farë vakish, ça me bo. Po, pasha zotin, po. Po ty, po ta edhe diçka dhe zonë dhe zerë urzo, a ka gja fërte veç mirë, mirë mase. Po edhe, edhe paske njët, po m'doket edhe paske njët pak. Vallai pak, do far, o da pak e far, o dhe zbet e bleva, o do të Po, kishe po, bajë halo, halo, pe shti kaftorin, valla, Pasha zotin, është vakti tash mi shti kaftorin, se pa to s'bohet. Veç ja, ja, veç urzova vallahin. Ani hajli kuf, shyqyr që ke pshtu mirë, ishalla, nuk të bë vaki mo. Shyqyr bëfsh. E Hasan vallahi unë u tuta si të ka rreh dikush bre burrë. Që ngo një herë. Po kush ka me mra mu bre burrë? A po të qef, a? Po jo bre, o që s'pata veç u tuta. Thash mos të ka bo vaki, mos ka nguc kush, të ka rreh kush. Jo, me mre mu ty ben kuzën kush. Ato po ta hjekune. Mos i rrshite, a urzove, a, a, po doket si me tra dikush si diçka, ko, ko, ko gja i, do, do, do sheja dyshim taj paske. Kur jem rrëzue prej shkolle, vedia a pa isha onra me sy që me mshil ty bendi, më do e që më sjell dikush. Po. Po onër isha kon. Aha, Se jes ish kon rrezik. Ani, Ja, ja, shyqyr, veç, shyqyr më do e që po më sjell dikush, Shyqyr që s'ko ka kon gjgonër se, valloj, Jo, mëre, se ko gja do sheja të këqija po duket. rëni shlirë om, jo. Ani, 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 ani. Jo, jo, nështë një po rrim veç. Vallai doshta me të thonë edhe diçka unë e ty. Hajli kuft. U ko mirë me, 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 me dal pi këtij veni mi shit, se s'po të shkon marrë diçka. He. Qysh nuk më shkon marrë bre burra. Po këtë rëllë nuk e lqej kurr. Me Mustafën i kena ndru shpijat, tokën e kom ble unë, nuk e lqej këtë ven ore xhep. Vallai ani, ti mos e lësho veç diçka nuk po t'ec, diçka, diçka po të ndodhin do pa hallaqe do. Aj ce ec, kismet për zoti ec. Ani ishalla, ishalla veç vallai, unë jam bo marak pak, se nuk, nuk, nuk po t'ec diçka puna këtu. Vallahin. Mos po të nxofar taksiratja, mos, mos i ke hin hak naj sen aty a. Ja, ja, i kam dalë për shpije. E, Ai pasha do s'ty hyt. pasha Ja zotin. hire. Ja hire Unë nuk e ka lqej me këtë ven kurrë për jetë. Ani, ani, ja hiri ka me dal kismet, po mos, mos i kena hin hak ja hirit na. Kush? E po tutna, po tutna mos, mos po të gjon naj sen. Jo gojë, mos i se sen ty bën më gjon. Ani, ani. Na për mirë të atë kemë, o Hasan. Ai një për naj kafe, naj gjykim çajt e qes. Ja Allah, tash të bereqetin se edhe ngas kem shumë që ashtu. Ja Allah, na po qohëm, ka dali bereqet Zotit dhosht, ishalla gjithmonë për gëzim e vim. Amen ja Rabbi, derën e keni qelë kur tani? Hajde për të mirë e për gëzim. Oh, fanuna jam, ah, va, va, va. E, po, po. Hajde. Heq më zira sa, nëse s'ka ke mirë, heq më Jo, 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 dhe që të pak me, po me veç, ma bëni hallall. Hajde me të mira. Hajde me të mira, kalofshi mirë. Selam. Hasan more, Fol, bro. a janë qetë zgjidhun a lidha se mos po na turren? Jo, jo, lidhën janë. Gojë më s'kia. Hajde për të mirë. Hajde me të mirë, e ulla morë kuft. Hajde, faleminderit. I rrejta e më zue. Me thonë që më kanë rrejë dhe kej nate. Po ty be, ani më kanë rrejë. Kej të dha, bezërët më kanë Me thonë që më kanë rrejë, po kanë një dika këta farë, haj me dhe të haj. Qa kanë bëje, qa zajë të rënë qetë. Qëp më, qëp! Qëp! O, Jahir! O, Jahiro! Jahir! O burra, A është Jahiri këtu? jo vallahi Jahiri ka shku në mëlli. Ka shku para do, do kohër mëlli. Ver djali vetë këto që ju kryen punë, djali është mrena. A kthehet, a kur kthehet, a s'din, ja. Po vallahi, po kallzojnë bash kur kthehet, Po, tash po, më i më qashtu, thonë po, kur gjë. po, ani, Që ani. duhet djalin pe thirri. Po, po, thirrna djalin se Thirrna, thirrna djalin se te presëm që tu na. Po, po, mirë se ta ka djalin që se. Po, vallahi. Pak. Po, po. A për shemë Recep që djali këtë na thërëm një herë nuk duhet vetë, po e qiti halën, e din që fajtor. Po, po, fajtor, ky ka bahat gjisa dush. E qyrën ka dhe, qa ka na hatë. Po, hajde burra, hajde. Hajde, hajde. Bacerie qyshije. Mirë, mirë jem. A jeni A muj kësa? duel? Që ka dale? Bacero, Ajde, qyshije. qyshije. Hajde, ah jem rana burra. Jo, valla, jo, po Jahiri, a, so kësajda? Jalla boba u shku në mëlli. E nuk është. Qyre, bre djal, ti e këshe rrej Hasanin. Këtë katuni e kanë marrë vesh. Po në nuk po më e di kush e qiti këtë farë rana, kush ma gjiti këtë ranë. Kështu bacerie, s'po më e di. Vallai qyre, inshallah, Hasani nuk e din që ti e ke rrej se kogja pun ka me dalë. Bacerie. Allah hile, poshtë zoti mos i kallzoni bos për çfarë pune. Le të jetë mes neje dhe që ti. Marrë leti bobën, po që sa kë, inshallah se me vesh Hasanit, se me marrë vesh Hasanit, ty ben keni mund ta mirë. Qyre bre djal, edhe ke prek në fytyrë, edhe je dalje ke rrej Hasanin. Pasha një zot nuk ju më konë kësaj dhe se më të e këshit lëshu katunin. Po bacerie, me sa di unë, Hasani më ka ardhur mua më ka hinë meq ku ma ka lënë babë babë gjysh nuk i kum shkuar në atinaj. Po ai më ka ardhur më ka hinë mua në meq këtë. Ai më ka bu telashe problem se si, si kum shkuar në atinaj në hiset vet atje. Çaj thuhet i kësaj pune? Që bre djali mirë, po ju vetë e keni pru Hasanin këtë. Migjën se dasht e qitë pejtuhit, tash bone Hasanin. Bacerie dhe bacerom aman por që të punë mos i kallzoni babs për punën që e kena rreh Hasanin. Na bre djal nuk i kallzojnë apo ka me një pej tjerëve. Ma mirë ta qet një gu babën se pasha zot e ki me pas telashe. A ecëm na Recep? Vallai po ecëm, s'kem çka i thoj ma shumë na këtina. Ecëm se... Hajde, hajde inshallah, inshallah në hajr zoti ju përpjet. Ora mori ku. Hajde, hajde. Lloj holl, kena lypën babën diçka, Po? ai ka çu Hasani, ai n'ardh vetë a për çka, Zoti e dit, veç nuk më kallzun. Unë ty diçka të njeva, që the mos të njen baba. Çka mos i ke bo ti naj farë Jo, diçka, bre holl, po. Diçka ke bo ti? Jo, jo, po ke puna më thanë për një nuse me ma gjetë. Po? E, unë i thash, mos njen baba, mos e përmeni. Qyre ngo hollën, shko merre nusën tone. Po nashti kur shkojsh me marrë, edhe babës i vjen zor nëse me thonë naj sen. Mu më gur, mu shkon ti e merr nusën tone. Oj holl, pa ti nuk je tu e dit hala çfarë lloje kje, pa i vallahi qykun që e ko aj, pi shpije më qet me bu me shku me pru. Vallahi n'dash qesin, n'dash mos qesin, se holla në ditë sodit po shkon n'shpi t'vet. Eh, se une tek Alia s'erdh, drejt me thonë, unë i met trupin tu e me në shpi teme. Nga hollem. Se po tutna më ka bo diçka në shpi teme, unë llu punë t'i kom, juve ndreq ato, këqyr ato, më fol me ta, unë çka të doni bëni. Nga bra holla jeme mos u vëti se qyre. Ah. Me ku me vëja, unë e shkoj një moja lisë qatë ko lazëm, po aman rreth që ti mos, mos shko dhe dite. Se Vallahi me pas gruen tone, as teklifin s'ma kishe bon. Ju njohën e juve. Po tash se kije gruan rri holl ti këtu. A shpinë e holl, a shpinë e vetë kur ku heq. Qyre bra hollë Jo vallahi bre hollës. Pe jo. qa di që që më ka dek nona. Kur mu erë nonës nuk më një këtë shpi. He më rëzeq, edhe neve na ka pa dek nona. E shumë tri na ka lanë. Beson zotin shumë pak e kom njoft. Po me këqyr holl e holl, qa na ka nejt, Hazër, kjo Xhemile, Mustafës, kur hakësh s'u dalën. Me fol drejt, tash njeri ka herë do të me fol drejt. Shumë na ka këqyr. Ai holl edhe mua më ka këqyr, se ne mete e vogël jetim, po gjithë e kom desh, po diçka pi plesnije, u presh bre nuk është aja Inxhe Xhemile që u kom. Po hollës, po vin tu plake, po vjen smujat, nashti janë ka herë n'pytje, janë diçka shumë sene, po ndryshojnë. O, Hasanu, a je këto punë? Po, po, po. Allah razë vëlla. Ti me burë, po s'ka lanë këto, çka ki jem ty? Ku? A jam e dëmë nëlla të që të në tavan, jem mëzu për shkollë, jem bo helaqe. Unë e mëra thash më s'ka Jo, ma, kush, kush kush më mrej mua, të do ma, qysh i një? Vëllai, na mirë me thonë vetë. Qysh e Mustafa? Vëllai, Mustafa bën lish tash. Me tha baba do me na lon. Jo, bre. Po qysh tash? Bre me a? Kena qenë për të dy ditë tash shumë lisht, pa vedi është. Mustafa! Ka thonë mjek këtë me zi e ka. Eu, eu, qa bo be? Me që na thash, Jo, be se nuk i di zoti është i madh. Që në rahmet në to, e shnëshet. Dik shto bëll. A po din kështu në sena, hiqa. Pa vedi e sens po den heq. Bo në të fort. Jo duhet. Qa din epizodet më pranue. Po ti qa i ke punë ta? Vëllai mirë, mirë, na me thonë me shtim më maran kohë. A po me me të mua i sena? Kena me një punë pas do pore po më duhen bre. Sa bre bac? Na shumë na pas të bokat më shi zjet isha kryu ku t'isha pos. Se bën zër jam. Po. Mustafë si kem bërë shumë. Se ignorat të ketja pas amit mërzia. Me qysh për shjeta i mo nuk po qaj kanë kom veta. Vetë zot e mëne. Që aty 500 bonka, kur ti qënë zoti ty ti mue. Nëse ti ka merë ku me të thonë. Gajle më se kije, unë me të thonë po. Ta që të thonë të migjës në vashtë. Jo, më për me Po ta po ata me s'plas. ditë heq. E gajle më s'kije. Po, që të nuk i kam, po hi në ufa. Jem ra, jem sakatue. Aja shkallë, shkën kalë rrëf dreqi, e jem rëzue deshem me qitë sytë pi venit. Po hi dhe në të marrë poret e ti pije. Hane, po të peshitojnë Se më zët, inshallah një më zëti. Amin, Se vallahi në vështirë. Lik të bëll. Me a po ki me çka mu en. Më lojnë me qa po mëj, që thënë. Shkon po qëtu, po merr dikush, s'ysh po mëj. Inshallah një më zëti, sa gjonë sa atë burë. Që një atë ka qika, nuk ka një më shumë. E vëllai ma ku ti kanë nëpën. Allah le kjo se dëm shtej për shkak zotën. S'po ta kam ja majt. Të më ngushu pak e do më halal. Të më një leki, pak ma shumë ki për Mustafën, po kur mos u ngushtë. Ti da kë bësh. Ti pështu dhe. Allah një më ftyra ti naj. Shkruaj, po. Hajde do ta morë. Unë ditë naj se selam bëne. Po, gjë sen, Eh, more Mustafë. Pa i shnosh e mirë ke. Nuk të vetë deta. E, për të më vend. Na la Mustafa. Mustafa për të shkojtë. A muj dul more burra? Dulëm një herë ka dole. A lodhë Rexhepe, rame. Jo, jo, se ka dale. O, jo, jo, nuk u lodhëm, nuk u lodhëm, na ra pak me prit, po... Vallahi, po Mirë më shtona që- që keni që- prit, se kesh të mullinit që atje, që ka ta i gurit mullinit, e u vanova. E haj bofshe. Ani, ani. Pa jeni ma ta moshkë e djeme, Po, po jemi, halo, jemi mirë, jemi në ren, jemi. Rexhep ti nam, nam hala po marrësh. Vallahi, po, po, halo, halo. Ram ti, Po mirë, mirë. që që ata djele krejt, Na mes nësh në Medina dynja Allah qështë. Allah shyqyr. Jo, jeni mirë me familja, Po, që është keni. vallahi, një farë dore mirë, jo Qysh keqërja, qaj keni punta? Një farë dore. Ani, ani, qa me bon. Allah Do t'ja bo qysh bohet. Inshallah bohet mirë, bërën cigare. Hajde njera të rritë se po, valla, pidhezi një se, Nera të rritë, nuk po muj. se mu hargjetën, që aty mu hargjetën të mijat. E njera të rritë. Me njerë kafsh. E, mëre Rexhep. U plakë me hajt. Pasha zotën, mirë me mujt mu plak, po mu plak i shnosh. Me mujt me faqet bardhë. Po, edhe me faqet bardhë, po mu plak, po mu plak i shnosh, nuk ka sen ma mirë. E me mujt mos mu smu fort, e mos mu qëre ditë fort, e se vallahi kur po i shoh do pleq që, që, që po lodhen e fort po qëre ditën. Bëllzar. Dhona e Zotit. Po, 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 është jeta mirë, mirë, hala po na shërbe. Elhamdulillah. Po, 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 shyqyr, po. Ja herë mëre, Bërën, vallahi, na i na dal pak me punë. hajde kuft. Unë nuk jum konë kësajde, e do puni ka krye Roma, Vallahi, më ti nuk e dasht. Më ti kom pas qef me pas kontakt me ty. e jum konë qashtu pak në për teren i këna pos do maresa, do maresa në do vena qashtu, e toni kur po del njeri, po del për, për po menon që po i kry si shpejt, e toni po... A vanu e je pak, valla. Po vallahi e di që jum vanu, kesh t'kum lonë, po qa me bo nuk po bohet, mos e shkova nena, toni hajde dikune, hajde dikune, po që kemi ardhë tash. Te nda kek Zotit. Po, qashtu, po, po. Ja herë, katunin du të mi lëshu, se e ke prek njerin në ftyrë. E sa nuk u bo me naj, naj punë me keqe, zoti na rujt me u vra njoni me tjetrin, u ko mirë mi lëshu katunin edhe asi fjalë mos me bo. Të kam jaran e nuk kam qef me të ndodh naj sen. Edhe robin du të më shku m'ja morë njerit. Bre Rexhep, pa qa nguave se ran ka ka. Faleminderit. Ran me dalë nga këthye shpinë në tokë zbapës e babgjyshit. E me dalë pej katuni veç e pas kifi vendosë që ashtu veç ran shumë ka ka. Qashtu burrat e kanë vendos, unë ju munue pak mi letu, por nuk u mujt, nuk u mujt shumë me, me bo punë, se qashtu isha, isha, isha në për teren pak, po, bo si ata kanë vendos qashtu, u munova unë pak, po nuk mujta ma, ma shumë, një dy dit, të kum dhona afat pak ma shumë, po, ço katunin e heqe belen për shpije. Të pa qa ngu bre Irani. Ani, ani faleminderit, e gjithmonë, Se gjithmonë, s'ton ta kthej ty fjalën thonë. gjithmonë me nërë kofsh. E faleminderit. Njerë pas pej Zotit. Rexhep bre, ka ka bo kështu po qysh po jetë punës asaj toke me male, me ara, me atje, me livadhe, me. Ja herë të eti shumë mirë që shumë jetë puna shpinë, qyrëm qysh po jetë puna e shpisa, male, fusha, tokë, ato kanë me met, çobat kanë me i kullot gjonë aty, në ato toka. S'ka me i marrë kukush për pas çobat. Rexhep, tanaj, qysh prej thu kësaj pune. Aran, Eron është, po Eron u konë edhe nerin mi, njerin mi prek nerë. Se po Eron është, se nuk di, është e ditë. se di me qitë cila ja mund shojsës. Pasha zotën, nashta A keni menu mirë këtë punë, a keni Vallahi, plesnue? Une, une, ma vonë jam kyç pak këtë punë, Por nuk u mujt shumë me ndiku me jau prish, se këta kishin pas vendos qashtu se po me kon kon prej fillimit pak Nuk pak ishte ta kisha ardh bash nimu. qështu. Jo valla pak pa ta nimu naj truh nuk e kisha lon. A a a me mi shit një pjesë toke sa me ja bo diqysh Po dhe qaty na isha ardh diqysh qaty. po që se ti tash duhet me dal trull t'ri. Ishalla Zoti t'nimon. Ishalla. Se vallahi po m'duket e padrejt mu ka bo pak kjo punë. S'kem çka bisedojmë këtu fjalët janë met nervura qashtu qashtu duhet me mu krye kjo punë. Unë Jahirin e kam moti kam moti dost e kem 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 kalu mirë me ta jemi jemi si si gjeneratë jena kon e nihmi moti nihmi e po m'dhimet vallahi si me si me m'ndodh mu po m'doket. Edhe që pe përmeni punën e ftyrës qashtu tek ti nivonë si m'kon me dije këtë punë edhe nuk munet me kon e vërtetë krejt kjo punë po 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 me sy me m'rënu kaq shumë. Pasha Zotin qyre shpesh herë nuk nuk pleqnohen drejt. Se këto sene janë t'rona. Po po kur osht në pyetje me nal fesatin mos me ndodh naj vrasje në mes juve e se po dënimi dënimi nuk osht i lehtë i ron o ky dënim me lshu njeri venin e vet. Ëh shumë rëndë. Boll zor osht boll ron osht po ça me bo qashtu qashtu e kan bo. E nuk mujna me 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 ndryshu kurgjë. S'kem t'ja fal kurgjë. Që do të let edhe Rama. Jahir ti atë ditë ti kishe ra besë, të kishe bu be, ishe dal i pastër s'kish ardh puna me lshue as shpi as tokë as po kishe nejt në trull tonin. Po s'i re besë. Po bre Rexhep po Do Rexhep. Mu amanet t'les ma kanë lënë të vjetrit si thojshin mos me bo be as kur je drejt as kur je shtret. Bile babgjyshi thojke ça t'bohet me pare duhet edhe besë mos i be. Qashtu kanë thonë edhe me më kon qit mu plak unë kisha bo be për ty. Faleminderit t'rujt zoti veç edhe Rama e din që te i vonu në këtë punë të kam thonë që me dije nuk jam a të kam thonë o burrë. Ke thonë po vetë e kesh ti vete me hi n'be. E për be nuk jem kon me i ra pe pajtoj që s'i bie besë. Apet po du me dal pej trulli a besë baj. Hajli koft. Mirë jo po ça kena me bo qashtu qashtu vendimi u mor se e ron valla. Veç ruonu ruonu pleqnoni drejt qysh duhet se zoti asht nalt. Po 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 valla sa të munum sa të munum po nashta bojna edhe gabime nashta e ranojna ka pak njerin pa hak. Rexhep ti je kon kahmos nëpër Drenicë e Dukagjin e ke pleqnu i din ti këto sene. Apet po Ramën që tu ka katuni pak s'u dal ma larg a ti je ma i dijshëm këto sene. Pasha Zotin Jahir kena pas raste t'rona po kanihere kanihere e kena pas qëllimin veç mi nal vrasjet kajher ka pak i kena domtu nashta po s'kena pas qare se per me ja plotsu të fortit nashta ka pak e kena domtu të ligun ti i lig nuk je ko kurr po mos e s'dashte me bo be s'patëm qare për pa marr këtë vendim. Nuk jam pishman se s'i kom bo Ani faleminers që po na pranon. Fjalët e tua po i ngoj. Ishalla Zoti n'hajr ty. Amin ja Rabel E ju çelna fat moshkujve. Ishalla drejti t'jep Zoti. Amin ishalla gjithmonë. Jahir, Zoti t'nert që pranove mi lshu katunin. Po na duhet edhe robin mi kthye. Po edhe një tjetër ki me na ngu. Hajde kuft. Me vlla mu marue. Jo vlla sa të po kujtohen herë s'muj. Veç për te miku po bona gati kadale se për te vllau nuk e di ça tham Rexhep. Po thua. Valla jo njerë jo. Mo bre. E e more Rom. Zor e ka që që e lëshoi katunën. Jahiri. Po, vallahi, unë e kam kogja jaran, edhe në loq zemrës mu ka dhimt. Se nesër mundet me na bo vaki edhe neve. Qashtu është, krejt ça po thua ti mirë e kie. Po Jahiri ka pa du me pleqnu punët e veta, heret, me u marrë vesh me djalë, e merre vet, e mos me pru punën ndaj këtyre hiq. E more Rom, Jahiri i ka bo llug llug punt vet, na po munohum me ja me ja me ja afru. Vallahi more Rexhep veç një pe di që për një dy pushkë jam mshelun. Me Hasanin edhe me Meqasi. A për me vlla qysh e maron aty. Ata janë vllazën, ishalla atyne nuk ju ndodh naj sen, se Zoti na rujt mu rreha mu vra, apet na duhet me ardh me me i pajtue. Po s'kem çka veç ishalla s'u bo lazëm. Ishalla vallahi. Burra, unë jem gati, e rrim sa dani. Jalla masi je gati. Edhe na po çohem kadal. Zoti ju rujt e ishalla Zoti ju paguan këtë se s'na keni pa neve. Ishalla ishalla tonve tyje neve tonve na paguan kush e ka është me nijet mirë. Ishalla. E ka dalë doni, hajde, hajde. Hajde, këtu, qa këtu. Hajde, sholla. Mos atë, mos u mërzit, ja. Mos u mërzit, po, valla. Ani, boll mirë, ja bo me bre vlla që i ngove burra. I ngova se ty be po shtu, s'me i ngua se merr të ranë. E di që të vjen ranë, se e ke lëshue. Edhe vallahi, na kanë konë këto seneve, s'pe msheli sytë e kryet, po më. E di që të vjen ranë, e ke lëshue, po ma mirë bire robin se e mejt para më shpe. Ani motër, pra mos u mërzit pra. Jo, jo, hajde, pe çu dhe marr. Hajr koftë ishalla ja Rabi. E vallahi kurr ma lot nuk e kom pa këtë vlla. Mi lot e i mërzitun e pak pleqnia e pak. Ka shku në tableq e hollë. Shku në hollës me ta marrë nusën. Po ha, boll mirë po bojka. Po i pasha zotin hollës për një punë mirë, po për një punë jo mirë. Pse ashtu? Pse i kanë dhanë kohë veç edhe tri ditë me nejt këtu edhe me lëshu vendin. E qajo hallë Boll keq po bojka hollë. Po pasha zotin edhe vllau me krysi. Hiç s'po ma thona këtë punë. Me lëshu shpinë këtu. Ma me heqë është po. Po, po, të me heqë në djallë, po, që me bo do të me ndreqë, me ki me bo. Dhe këtë tjetër me ndreqë. Që ka në kina, s'ka e po. A mirë, po? E more Mustafa, qysh mi le tjerë që gjërdi, e po hije të kishin. O zot, o djali jem Musabet, kur t'i bëjsh vjet, amanet e ki pej nanës, veshi të tjerë të babës, edhe mi go babës. Amanet e ki pej meje. Më nësë pasar sërë një shqipe të jetë të kukot, pa i ma që më konë. I ka rashë 70 vjetë. Për e me rusa baba time ma shumë nuk po du për këtë je. Budalla që je. Po pa ka e të lënë, ma e vete. O budalla që je, more djali jem. Po një kum kajt për hallk, e për kojshi, e për nafakë tem, dej të më dheu i zi, kur me harru nuk kam. Eh, more Mustafë, musha me të pa dhe njëherë që e që unë kom të pa, ma shumë s'du, bre, kur që s'lypi. Veç të kisha me pa dhe herë që vjen shpi. Lore, më për petinja e përshqisë, që kërgjë në kohë, e bërë lisht është. Të bori me deku me shtinë dhe. Po, bre, djali jam të kena bon, e qelim që atje vorrin malë, pse apo t'jetë marak me ata beletxhi. Po, mi tha na ditë, tha të vërë të tha s'kene veni, tha bos. Po nona e ka qenë me vërë të vërë të veta, të baba dhe të nona e vetë. Po, tu ka gjithkun një djali jem, ishalla e gjon xhenet nonën e vet, e familjen e vet, se tu ka gjithkun njëjtë sa po t'jetë marak me ata beletxhi me vorrosa. Jo veç më mirë vërë të vërë e nonë, se ala që të kohën që baba më na kanë amanet me shku atje. O djali jem, i kom bo gati fanullën babës, do ushqim pak, e tespit e babës vet që ka lyp. Unë nuk po dal hiq se fort lodht jam, merri e shko Zoti të po, hiq s'po dal se jam lodh, Zoti t'nimoft ty edhe atij. O djali jem, nisu ma shpejt, mos po shkon ma shpejt, se nuk e di a e gjon babën gjallë a jo, se dy kom mu kanë këput diçka. O në me por, zote mos u mërzit, ja s'po shkoj hiq. O djali jem që tash. Hiq mos u mërzit, hajt, unë mos u mërzit. Se sa hëra ve. Nuk po mërzitna hiq, hiq nuk po mërzitna. qa të bone, o ishalla more Zot, vjen edhe herë në shpi, shë edhe një herë. O qa na bone kështu, qa do me na gjetë kështu. Na metë si dy qyqe vetë, veç me këtë djalë. A, ditën e mirë, djali jem, ditën e mirë. T'nimoftë Zoti, ja Rabbi. Qa u ktheve? Qa u ktheve, djali jem? Qa ke harru naj sen a? Oh, po kokna habit se qëtu në xhep kë kanë. Priti që jam. O, djali jem. Aj, t'rujtë Zoti. O, qysh jam habit, bre, krejt jena hup. O, djali i ri, bre, ma mirë t'isha dekun. Po, ky ka m'u martu e ka jetën e vet. Pse qysh jena habit, s'po dina ka me majt. O, kur po të rrok dhimta. Po të hupin mentë. A pe sheh, harron njeri. Sabit! O Sabit! Poja, poja. Qysh je se mentë, qysh se kam. Se që kje? Të bo pas spitale, është leshtë, është shumë. Leshtë? Veç me frymë është. Kurit? Po që tri ditë është. Shumë shumë të tha? Shumë, atë ka shumë spital që tri ditë, i ka thonë mirë këtë për mërzie ko. Për mërzie? Po pse halla s'keni kallzue? Qysh baba që tri ditë spital jemi s'ka kallzue hiç? S'kena thos qysh. Qysh nuk s'ka kallzue pak? Qa pi thot mjeku, për keqër tha? Kresent, se bine shkejt pa veti është. Ha, ha. Se dy mos ata këna rahat ujnë, tash po shkoj apet për shën spital se kom lënë edhe vetën. E pa shku s'bën. E, inshallah ne ka bo hallall bre. Inshallah për hallall me konë që do shtë shorë të na me bujt. Që sojet e migja kur se orë të na. Me që orë ke thonë bobë se nonë se ke po marak. Edhe kërë që. Vjeqin po ma për juve po deken. Halla gjithmonë u mënu e drejt me punu e bre te djali hallës, po pse po folë që ato? Vëllai, ke mojt pak prej tyne veç. Jo vallai s'ka mojt halla kurrë prej tyne. Njajt se ai si kë që po m'dhimet vllau qysh ja. Ishalla Zot bon ma mirë, ishalla ja Rabi. E ishalla na i fal, na i fal nëse jemi hi n'gjynah me ta. Ishalla na i bo hallall. Hall s'pa, keni dora, çaj keni punë ta, se a pe sheh smuja po bjen s'pe di hiç. Me po s'kem boll pak veç më kanë gjetë një shok të pore, që ato i pështu se më ka shirue. Ishalla ai mas pari ka shnet. Ishalla. Se apet paret bohen diqysh, po ishalla ai që uhet. Valla isha shumë pështim s'ka veç, ishalla Zoti mëne. Se hall shkruva se ty veç shumë jam i mërzitshëm. Hajde ditën e mirë. Oh, edhe halla e mërzitshme të Ej more vllavi jem shumë ymër shkurtë kjo ka. Ishalla Zoti kjo smuj nuk bëhet e gjerë. Allah ja Rabbi ishalla Zoti çon edhe herë. Oj hall. Po ma pranë nusën hala ça u bo bre dite? Po vallai kryet nuse tu ka bo ty. Pse bre hall ça u bo? Qysh pse? A pe sheh që Mustafa smut tu dek të kanë spital. Ça bre po kush tha ty? Po që tash e pash Sabitin. Ai po di Sabiti me një çantë, me një çantë marke, me një boshë i shkon të tesha m'ja çue, po. e thefshin në modën me nonën, e çka po di anej këtej, ish mërzit, ish botim. Po i besova Sabitit ai holl, pa i pa i sot është i madh Po i besova Sabitit se se ka zorin me rrejt hallës. Çka ka me rrejt për babën vet që është smut. Po lo hecim ka besoj këtë farë punë se mirë ke bresh, nëse mirë u punoj. Po mirë ke, po qesh, nuk pe dihet, dita pe sot pe nesër ndron. Edhe ti djalë mos më fol edhe për nuse, po zotin se jam mërzit shumë. Ishalla nuk i bëhet e gjerë që kjo smi. Edhe se di, edhe se di që vllavi a herë ka shkoj. Edhe ai do të më shku me pa. E vallai A është keq me ta, s'o keq, a u kon tu shku, a s'u kon tu shku, vllaun do të me shku me pa. Qëra o? Marrja zë në rrugë mangu. Gëm. Aj, mixha për ne u dek, më të po të kallzoj holl po Mos tha qashtu. Nuk u po mirë më na prish qit pak gëzimi bra holl sa do ti se ty be nuk shkon baba se më ti u dek për ne, po mos na prish qit gëzim. Qyre vllau jem, ti duhet me i fol babës tënd. E jo me thonë u dek. Me thonë babë, u kon çka u kon. Njeri është veç frymën e ka, s'e di sa biti tha e gjoj gjallë a s'e gjoj. Po i holl, po ty be ne kam ato të mixha hiç po nuk e di a po ma bjen qat nuk sa je, qa e gole më ka rrok mua. Më të kallzu si shkurt. Jo ty t'u ka bo kryet veç nuse hollës. Pa ça të kam faj hollën aty që të ka dek burrë se ke rujt, që nuk e ke rujt ti burrin tënd, unë e ruaj nusen teme moj hollë. E ma za ma keq, ma za ma keq me këto të qësi. Ma za ma keq kryet nuse ju ka bo. O burra po na bën hallall. Hajde hallall e Po ta më thon për nesër prumë e kam njet mo thirrën dark se më keni një mua. Na nuk kena aty tha e na po ecëm, na po ecëm udhës tonë. Jep mirë faleminderit, bëna hallall. Na po ecëm. Zoti ju ruaj se keni një mua, faleminderit shumë. Hajde. Hajde se u thras. Hajde. Po ka këtë këta aksham e burra. Pas anë zonë tërë, Allah razëda. Jesi. Po i kena në do punë tona që shtu nuk nalën kur. A po më nemi kry bile? Vallaj, do po i kry ma mire, do pak ma lekë, se veç krysore, s'pilon asnjë pa krye. Për hajrë këft. E po, valla. A një që Mustafa i shka des. Kur mëre Mustafa? Pasha një zët Mustafa. E posh na të bërë, na, na bërë report para do dite që atë, do, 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 do drun i rahatoj kësë diçka. Pasha zëtë mos të ke po Mustafën. Allah ide. Për ka thonë të jo. Hajde, Mustafa më pas me shpirt është. Inshallah për xhenet, sa me thonë tash, kur lekë, për xhenet. A mi inshallah po me dek, so dek halove shko gjatë lek shtë. Po sa bitin asë nuk e po të ullë su shku nalë ta? Po, na, e po se dikush e theu unë hinin, era që aty, po s'mu të mi ditë kush. U të rau pak, e nuk, nuk muj të mi, mi ditë kush ke, se dikush në vdok, që hini pa kumshes, pa se mos atet me neve. Ini konë me këtë hamomin, sa po se, a e prot nusën shpi, po? Po, Po, me kene bo. Po, po. Nejse, unë e po shkoj se, s'du me përmen veç, Vallahin, këshyni ka pak të shpia, rrini si gati se Mustafa këtë gjatë liksht, e qelë sa boj, ajo ty e disha. Po, po s'ka dhe tyja që është. Sabiti, Sabiti më ka zëj, shkoj për Prishtinë, tha edhe udha, tha s'po kemi qa me shku, tha kush po më i tha me hyp ka pak me, me neker me kali, po gjëna vallahi, shtire ka. Inshallah bre bën ma mirë ai burr se vallahi po më dhimet. Ka hjek edhe ai qatë. Inshallah, ndër zëtit. Hajde. Natën e mirë. Hajde, natën e mirë. Hajde da mos se. Për mirë zati. Vallahi. Po, pa i ka pu. Ah, no. Tash i ronë burrë. Vllave jem, a njeve të diçka? Jo. Edhe unë po ma merr menja kështë kur gjë s'ke një. Jo, vallahi, s'kom një. A s'ke një që Mustafa në spital edhe unë shumë liksht. Ja, ma po mirë ke hajde i kone. Jo, vallahi mirë Po, ke. ku- kush tha? Më tha se e posh Sabitin rrugë. Shpejt, shkoj ke me një boshqe. Thash, nal, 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 Sabit. Thash, çka u bo, e diçka më dëgë në fytyrë se pse shkon mirë. A vallahi, baba veç frymën e ka. Qërë, qërë. Edhe vllavi jem, për hatër të motrës ti, do të më shku me pa. Nuk ban vllavi jem pa shku me pa. Jo, më tërë s'muj. Se zemrën ma ka plas. Krejt që na boni këto farë peshe, këto punë që në erdhën, krejt pejtina që ashtu s'muj me po hiq bile mos, mos hiq zahmet. E ti vllaznina ke dyve, ti e lirje më të me shku se ato ke vlla, mu vlla, kush t'pa t'nal, a unë s'muj. E çka thu lum vlla nesra me dekaj. Vallahi dhe des më tërë Se mua s'u lum nal kërkosh. Veti ka prish ashtu. Se unë e vlla ata, e vlla ti. Se unë jem kon ma i ri, ajo kon ma i vjetër, ka mujt më mbajt, nashta kom gabu dikun, po që ka mujt më mbajt, e mos me bo që ka punët madhe, që ne e pru një njerin. Jo na o vlla. Po mytëm, a sot a nestra. O vlla, na me gabu kemi gabu nashti krejt. S'po them që s'kom gabu, po u kon ma i madhi, u dash pak më na. Me na i kalu këto sene. Qysh të t'jenë konë puna ti vlla ti dush me shku mos me bo hallki hajgare me. Edhe i ngojke hallkun shumë s'muj më të. E po çka thua vlla me ni që u dek? Vallahi dhe des s'kam ça me i bo kërkujt dhe des. Qysh edhe me dek ti s'ka na? U des edhe vet s'kam ça me i bo. Qysh me edhe me dek e ni me ni që s'ka. Edhe me dek se s'muj se vet qashtu më ka thonë tha dua s'më dhe ja që të se kisha pritur në piteje jo vllavi jem jo jo. Bile i kam thonë në vorret mia atje s'du me hiq hiq se zemrën ma ka plas. E ti, motër ti... Jo, unë me shku gjithqysh. Po, ti, ti s'nal kërkush. Me që ishalla gjoj gjallë, se me shku gjithqysh. Ti Ishalla na i ka bo po, hallall. Po, më i është që ser, po vjen, po sheh, po merr të me neve, qështu, s'po na gjon mirë asnjëherë. Asnjëherë, vëlla, s'u knoqa me juve. Asnjëherë. S'kam ça me bo. Vlla jem, për hatër që shkoj me pa. Motër, çdo sen për hatër të ne kom bo, po këtu s'muj. Se të na i lash, e qita mas kohe, e shkova, e luta, e fola me to, e i kallxova krejt, thash hajde ti në tokë të botë, mos të lëshojmë, dhe dalun të hiqna pe atij kojshisë të keq atje, as që dashti me nije. Bile tha dhe ty në vrafshin, tha kom me ta marrë hakun, a që e vet, a pe sheh qysh punët e Zotit qysh sillen. Krejt e di vlla ato edhe une. Nuk muj, se e kom lut, se për gjak e kom lut, bile s'ka dasht me m'ni, as s'm ka prit kurqysh, as u dha mor s'm tha as hiq, as hiq, as. E bo me bo me me ni me dek vlla. Vallahi motër nash des nash mo s'kam ça me bo se s'muj me bajt ta dhe bohet ça bohet. Pasha zotin ky se paska një me shku. Pasha që zot, që shpesha, unë e vllau jem s'varda me pa. Unë kishe ma ka hatrin kogja shumë, ai vesh s'po marka. Po qa je ka thuel vetë me veti kështu e hollë? Po vëllau jam bë hallës vetë me veti me fol me këta vllazën. Te që tash fola me babën tanë, me Jahirin. Po? Edhe jam bo dhe me fol vetë me veti. Tu i fol Jahirit, me shku me pa Mustafën që në spital. Ku me diti nesra a gjallë sa, kë nuk don me shku me pa. Hajtë se kur des, shkojnë në varre, më hollë. Çka je të thonë djalë, ti dush me fol babës tanë. Me thonë, o bab, oj, u konë çka u konë. Do të me shku me pa, mos me kesh hallke dhe gjëna mos me shku me pa. Po le bra hollë se vallu edhe ti golet e dyja s'po më mi bojnë qa. Po le Allah ile mos ishte unë ka mos. Qërë Oj hall ishalla na i ka bo hallall mixha, se bolli na hin gjyna me ta. O le bre mixha se ty ben kam çaj bëj të des mixha se s'kam çaj bëj mixhës. Qërë Ishalla djali hall s'ta bojnë tut masi. Hajt, hajt. Pse bre po fol, kur ki gojë s'to nalë. Se bërën që qatë ti. A mujtë me ardhë nuse? Po, atë kish pa marrë malli për këtë vene, këtë burre. U bo që një këhë gatë që shkëhet e babajt e mete që aty. Ty bre ti veç më le, nuk e di te pse më le. Edhe hiq malli s'm ka marrë, o jem kënaq atje. E vallahi m'ka shek noq, shka peq atje, këh ma mirë të boboj, pse s'rrishe? Vallahi ma mirë, se më ardhë te te. Qa keni bo? Qyre dera ku është, është lirë? Një që nu edhe ki ai... Edhe po më dhime qaj mixha jetë bëll. Edhe fali agës në shkon te mixha, se më boll në gjynaj na hi, e mos e le këtë punë asgjo, me thonë hajt sikur hallës që ja bune ma herët. Ha, sa Po, hajde po. Da, sa re. Oj, bobs, shka që na kaj qaq atë? Qa me njëherë. Ze, qa ke të fola, kush kja, ke kush, ha? Vallahi bob, ma herët sa bitin e poshtë atje, ka fol me hollën. Po? Edhe afrova nga ti ngova, m'doket që Sabiti tha për mixhën që është në spital tha smut shumë ha po des. E jo bre djali ja qysh po deka puna kështu. As në varrim, as në smunje, as në dek me vlla kështu ballza. Ballra. E në me bo me bo me dek, a do të me shku në varrim? Valla unë e jo për vetje, ti ma të senet tua. Ti e din qa bën? O, që pa puna një qaj koqe. E ke po kur ta plas zemrën, është. Jo qashtu është ybe s'ke faj. Të është i hallku, i ngaj ke hallkun qështu e që qa na boni. Sa rraza, sa dallavere, sa shkuam, sa zoti na rujt. Kesh na ka bo boll valla po. Agë ma bën hallall për ato sende dallash që i kom bo. Po bre baba ta bën hallall po edhe ti mblidhi me pak e puno e bëne hesap që je n'shpi tone s'kem tjetër rob në shpi e do të mu bo me e pisht me zor. A pe ni ça po thot baba. Po i vallu e bob mirë e kje se shpia jonë kurrë s'ka nejt pa gra. Po po na nxoni puna. Tros bre qato mos fol, ma mirë. Po pasha zotin. Dhe dhe. Si ka fol që është baba që të se që to shpinë s'ta kësha unë. Që e, ti kom kallzu. Gruaja këtë në herë fjalën kështu kuku. Po i ty be jetë ti që të e bo pse Mua s'ko të zëmë një kjo. Riza s'ba më një kur fol jo. Po se di që tash njeva unë, që anë masanej s'di. Hajde ti hajde se të kallzoj. E, më djalem, kallaj e kje ta pruna nusën, bona me nuse. Po çka me i bo veti? Ti tash e ki hak mu me ma gjetë një nuse. Vallahi, që të më ke zonë është se mirë e ki bo, pse më ke bo bashli, qora, se los, po ta gjetë aty një ty ben kanë. Po mirë, pra, re, gjithë flas mirë. Hatri që aty në burro, se kur s'kish ardhë, po të lutjen e ty, qëtash. Ngu, ngu, qa po të thotë? Pa i se e kom pru me zërë, bo. Pa i vallaj me lut me hon shka që tash nuk shkon mo. Jo, mëre, po ma hitë të reja se kjo është e mirë. Shumë e dujnë, to, që ata. Për qata s'i ka ardhë asnjë nuse, atë ka gatu holla naj sen. Pa i vallaj pe që e shku ti, holla na ka gatu se ishëm dek për buk. Jo tash të ne ka bo shpin me zot, punon e gatun e i baron këte, qashtu adet është. Bob, po që ty në pleqve, qysh m'ja bo se jo paska qelë goja kësaj gruas teme, kur s'pional ka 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 gëzua që ordh, Qysh me u bo, do të me i pagu na këta që e kam prua. Jo bo, nesër pro ma më thanë që vime, ja bojmë darë të mirë, e bojmë muhabet. Po, a? Ja u kem borxh atyne se na ka ndihmue. Qysh po, thush ti? Po, po. Po, vëllai, bre, djalem, pa dalë pak se kryet diçka po më dheme, s'pe një vetë na s'u bash mirë, vëllai. Ane, ane. Hajde, se dola i herë. Dil që atë nuse, dil. Allah i lej nuse me të vetë, sa nejtë të baba e ta të biker me në herë për mua, ja. Vallai, kurrë s'më ka rënë men për ty. As për juve që jeni gjallë ble. O jam kënaq bre te familja jam. Po s'di qa erdha se hatri burra se kurrë s'isha ardhë. Ani prapa që është, bën edhe buk po nga. Si ka moz, kështu që të një fli se ka gjatë më të s'kom hongër. Sa s'ju ka qitë holla? Na ka qitë holla bëllë, sa se konti këtë, po shka që po të thamë nëse tje dhe Jo valla, pja bëj, pja bëj një çorbë se mos nuk di ako, se s'jam konë që so në këtë. Allo, hajt çorba, pa që ti mu kam bi. A si pas ka qitë holla flia. Pa shka, hajt, hajt tash. Qëre. Ja, çorbë, ja flia, hej. Ja, valla, kishe qitë gu bëllë. Hajde se vjen vete. Edhe në e det të këqyri që ka botë, valla, i kam ato në gëja që s'ki më një për zovë, ja. O, Mustafë! E bleve një me, ike petrollit babës veç edhe ky vend për marak. Pi shumë kafe që të dalshëm, pi shumë çaj. Ah, më i kunat. Mustafa na la. Qysh je? Që je të folë kunat? Mustafa na la. Që je të folë? Shala se. Mustafa. Mustafa na la. Mos ke një keq në i sen kunat. Jo, vallaj. Erdhni një peja me të vi që kish puën telefon shpis, erdhen edhe gratë ka ullësu. Mustafa na la. E, po i më ka kohë. Inshallah na i ka bo hallall. Inshallah më Zot. Se i më shkurtu ka konë. Me për e parë që nuk duhel për këtu i të më jo mësuar gjithmonë aj me dalë më përcjell. Inshallah dhone nuk rrnaj mas dekës tina. Jo, maj te e kunat. Jo, Mua më kalon burri jam shumë tre. Se s'po E muj mezi me kom qëndru. rrit fëmijën, anë e knej ti bile e plak bashkë me ta. Mos e përmend, po po m'dhimet që ju me shkurt ishalla na i ka bo hallall. Ja Rabi. Po po shkoj pi kallxoj vllaut Jahirit. A dita naj sen kur pe frykan xhenazën. Oj vallahi koxha larg prej Prishtine me kerr me koli dej ta bin. Veç e thash oj kunat, burrat i not që atje. E na gratë që të poshtë ko ven, sa dush, ko ven boll, po mi prit njerëzit. E kunat, e që na kemi këtë vlla. Po po shkoj pi kallxoj Vllau, se vllau se din, as që koni smut. Shko ti shko, se tani ja nisin me ardhë, hallku, ja nisin me ardhë tanë me po. Hajt. E po shtire ka bre kjo motër, shumë shtire ka. Edhe unë po shkoj pe marr sargin, e po shkoj pe thirri Ramën se duhet m'ju kallzu. O, aga Rama, i një kësajde. Po, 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 se që mos Hajde. Hajde, zola që jushin ja. Vallaj nuk jena mirë, erdha me kallzu që Mustafa ndrroi jetë. Që ju zhbe që më kallzuve ti. Ishalla për xhenet, bonu e fort, mos u mërzit. Kofshi shnosh, po ka thonë thirre Ramen edhe Rexhepin kur u pa qef qashtu e la e la amanet edhe n'mujshi me ju kallzu katunit. Po more ti për ata mos e boj kurrfar vesi po bone hesap sikur me na pas vllazni. E ti shli shko pe shpije se une dal e krye krejt e thas me Rexhep e me krejt vllaznillakun e kojshin po juve Allahu jav çoft gajretin mos u mërzitni. O zoti ju shliroft. Hajt ka dole ti se une une e kryj këtu me herë qe po dal Se na keni pshtu zoti ju shliroft. Mos u mërzit bonu e fort. E u Mustafa. Po shpejt pas ke shku dhe. O, Recep o! O, Recep! A, bu mazar kaka dekën të Recepi. O, Recep! O, Recep o! O, Recep! Po, haja! Po e kësa da burri fort? Po, po! Po ka ke atje? Qysh the? Ka ke atje? Po vallahi nohër që aty do thmi ken të kqyrë dhe gjo. E thash ta të kqyri apo din me i kqyra jo. Ani mirë ja pas ke po. E, po. A je mirë a qysh? Mirë, mirë, si je ku je? Allah razë A je mirë? Na, A muj dole? Nënze. Ani. Jam si pa, pak rane jam, po thash dhe të kallzej Mustafa kin ndrru jetë. Allah hile. Allah hile, po pak ma herët e shoqja ti i kallzej, e tha bën një zo, tha, e gjef dhe valdnaku të mojtë, tha. Zoti ju lashtë shnosh, ishalla e ka bo hallall. Shkojmë rrim në ti pash aty se... E kur, kur është varrimi? Kur varrim, nuk dim një herë, Po. Dhe sot e bjen pej pej Prishtinë atje pej. Po. Ta e morëm vesh, po na po shkojmë po rrim në aty po Ani, po pritëm. ani, ani. A dite, a i kishin bo zonja hirit? Vallahi se nuk di që tash kur shkojmë te shpia tij e morëm vesh. Po, po thotë që vjen Jahiri n'vorrim tina ja? Ishalla nuk i ka ato mene mos me ardhë. Se koritet. E kush të kallxoi ty që u dek Mustafa? Po e shoqja Mustafës ke vallahi te unë e më kallxoi e s'po besoj që e din masi s'u shkua tu atje me bo zo, se besoj që e din Jahiri, po të shkojmë në te shpia edhe e morëm vesh. Hajde pra, hajde kadale po shkojmë. Kadale. Hajde kadale. E vallahi që është e rejë. Po, valla. E dyja që është e kuku heshtë. Po, ka dal, dal, ka një, ka një, po shkoj. More Rom, kërkush s'ka ka, kërkush s'ka ka, njeri gjallë s'ka ka, hiç, ça u bo kështu? Ai, ai u dekën në Prishtinë, atje në spital, tash dejt e bijën e dej larg, po, nuk e, nuk e po. kanë marrë vesh, alo dhe Tybe nuk vjen dhe fort kush tu ky fort, se s'o kon ky mirë fort edhe me kojshi me, se po edhe do vllazni i ka që atje në gurbet. Zagreb a ku i ka nuk e di nja dy edhe ata me ju bo zo tyben, qysh me ju bo zo, me ju çu letra me dejt çon letra haberi. Jo, la letrat, letrat vanohen, nuk mundën ata me ardhë, me ardhë, bojnë, me ardhë vinë, po bojnë një javë ditë, ditë shko letra e dej, jo, gati e pamja kryhet. Po, e, na e kem për obligim me krye këtë pune, Qyre Rom, amanet ma ka pas lon Mustafa. Me ja majt punën edhe me ja kry, me ja kry qysh janë adetet. E na duhet, duhet me nejt, këtu me i po, po. prit njerëzit, kush vjen, vjen, kush vjen, s'vjen, na kryesore duhet me, me majt punën e, e me ja, me ja kry qysh janë adetet. Me krye. E... Hajde afrohem të kqyrim për Hajde kadale, hajde po ngjitëm po shkoj, po kqyrim apo vje kush, a jo. Çka met puna për xhenazi, kur e bini? Vëllai sonte nuk e biem, do të nesër kismet se tash nuk di sa ora e varrosëm. Ah, ane, kismet me kon mirë, nesër me vendos ku pe çelon vorrin, e kishim qenë më herët me krye, masi dita shkurt tash. Me vetë nonën ku pe varrosëm, a kanë me thirr, a kanë mos me thirr, se këtë më kanë fshirë domshat. Dhe nuk di a vjen mixha a janë varrim. Po marak tash. Ishalla ata që më janë ka mos me ardh varrim vllaut vet. Ai kryesori është. Shkruaj se po më zë thirri, se s'po kam edhe kurrë. Hajde se u ramon. O vallahi njeva, po nuk deshta. S'më isha me marrë me mend, ti do ba, më la. A ke marrë vërrem? Po që ishalla nuk vjen vërrem. Mos e le pa ardhë. Ma knu kongën e keqe, me thonë nuk u shku për vllon vërrem. Ishalla Zoti n'xhenet. Ishalla, mama u mërzit ke që e ke Po u mërzit ke ba, valla, po çka ka me bo nona e une. Ti! Me, me, si kam dëshirë. Ishalla Zoti n'xhenet. Shkoj t'i kallzoj edhe Jahirit, shkoj t'i kallzoj edhe unë Jahirit. O Zeq, hajde dreqi kom. Ça u bo? Ish dek mixha. Jo bre. E niva hollën tu fol me Sabitin jashtë, ja beke holla shtu, shna shku shumë na se u dek. Eu mixhë, mixhë, po shpejt ka ke shku bre. Ishalla na i bën hallall se boll gjynah na hi. Ishalla ti grue na len baba me shku në varrim se hiç ty be ne di qysh Hajde që një të holla. Holl, Zoti t'lashtë n'osht për mixhën. Vlla, vlla. Mustafa na la. Shtek. Ishalla për xhenet. Amin, ishalla. Po, vlla, shtek. Oj holla, për një me ish deka. Po, po, ish dek, ish dek hallës. Po. Ishalla na i ka bo hallall. Ishalla. Hajde vëllezër, hajde, ça kije? Vllani, Mustafa na la. Pse ça u bo? Ka vdek Mustafa. Po, a? Po, vëlla. I plasi dhe ati zemra, i plasi. U mërzit shumë. Çu vëlla? Ku, ku, kush tha, ku more vesh, a kush çka? Sabiti m'kallzoi vëlla. Pa në spital, a ku? para një ure. A spital ish dek, po, a? Para një sahati kish dek qashtu. Spital? Spital, në bolnicë atje. He. Po. Ka plosë dhe ati zemrën. Po, vlla, qu bë në gati. Keq, kërha. Edhe me shku. Jo, më të. Mos prish, mos prish lut, vlla. S'muj më të. Qysh be, vlla, s'mon? Se kom bo be më të se s'shkoj. Qa me bo tash? Nuk ke bo be për s'dekni, vlla. Ke bo be sa u kon gjallë. Je kujdesit. Është hera e fundit për të. Sabiti a i shkua atje? Sabiti shkoj, i shkon, e shkoj te shpia. Ta po shkoj te nona. E, e, qa me bo, qa dje pej zotit, mirë sa orë që ki me bo. S'kemi që me bo veç u bënë hazër. Jo, jo, s'muj më të res, s'muj. Valla vlla se di çka je tu thonë, në varrim do të më çu me shkue. Valla bre motër s'pe ba punën teme me men, hiç, hiç s'po del, unë a let e kam për qëtë punë që më ka ardhë sa fare, që s'po menon asë të rrë. E di se ki let. Po, di që krejt katuni, krejt të din çfarë zhvillimesh kemi pas mes veti. A po kujton që letë mos me shku në varrim vllaut e me pa, me prit njerëzit e. Ti a kishe çfarë zjemi më ka rrok? Bob. Çka Bob? Kur nuk të kum thonë me m'ngue. As më ke ngue, po qësi heri nga më Bob se vallahi nuk bën pa shku në varrim mixhës se ajo dek, mo nuk çohet me jetu në këtë jetë. Ngam qësi heri mos ma prish. O Bob t'kom thonë jo dhe jo do t'jetë jo S'muj me bo boll edhe s'muj Boll ron e kom zjemi xhehenemi të m'djege zemra po m'digjet po nuk muj. Qyre Bob. Se ma ka pru punën ma ka plas zemrën Ma pru një njeri e huaj n'derë a pe sheh qysh jen ardh punë se ka kujtu t'mramën këtë punë qysh vjen A lehtë kjo për mu sot. Qashtu motra mu ka tek nena, tek nena, aja nena, nena, s'di çka me bo. Me ni zoti neve mo na dënu me gjynahet tona o Bob na ke rrafshu pi ksaj toke krejt po le ket pun e ngo mue hajde shkojna n'varrim. Qysh u dal njerëzve përpara për to, ça tham? Ça me i thonë, kallzom qysh me i thonë? A pe sheh që me vëlla s'do të pru punën kësa fare? U bo tash. Po, na pa shku në varrim nuk ban. Vllau jem, ma pa qe pas hatrin naj herë, edhe në m'dash si motër, mos ma prish ksaj here. Çu e hajde në varrim te vllau. Motër, merre djalin edhe rene shkoni se s'muj mo. Edhe mos më fal mo se jam i trubulluem jam. Shkojmë na hollë. Jo në me shku shkoj e vlla. Se unë e vlla ty e vlla ata. Agë, për hatër tem, çu hajde shkojna. He more vllau jem. Qysh e prune punën. Edhe në varrim mos më bëjtë marrë. Hollë, edhe ti grua, çunu banu gati e shkojna në varrim mixhës se nuk ban pa shku. Menjëherë. Po na duhet me shku pa vllaun. Gja maron s'paska. Hallë unë po çona po bona gati, e hajde edhe ti më çu hallë. Qysh të bo se mu mërzit nuk bën. Valla po mërzit Po, duhet me menu me met gjallë. Jo, duhet s'kem ka i birë një. Me afru met, e me mixhë atje me munu me më pajtue, se a pishe. Valla baba bëtë shpejt na shkoj. Kur s'vje vllaznillëku, kojshillëku ma i lartë nuk, nuk vje kërkush. Jo, që ashtu e saj, valla. E, po, shpije ka ka. O, hajde, hajde. Hajde, hajde. O, pa se na mujte. Hajde, si. Allah Rasulullah. Ne për ka dole shtë njëtë. Hajde, Hasan. Burra qyne. Ku e dole? Erdhëm ka dole. A muj dole, avlodha, merhaba. Merhaba, koftë juve. Qysh jeni, a jeni mirë. Po mirë, bre jemi, gjallë jemi. Po, po, Mustafa paska ndrru jetë. Po, vallaj. Shalla në xhenet. Amin. Shalla me ka bo Allah. Edhe juve Zoti ju lash, nash. Po, qa me bo. Më ka dhimë që besa. Pasha Si shpejt i shkue. Shkure... Nuk e nuk u konë kur. Aj, me detaj. Neve po na duken, na duket shpejt, se tjetër kush i bën oraret atje. Po, pasha Zotin. A është ma i ri, a ma i vjetër, a nuk dihet, e tjetër kush i cakton datat, e po na u ka dhimë, po valla. Po, po shyqyr që s'ka dekt apet një omë, e s'u bom një thjosht me qy kërkush. A, deka një hapruj vllaj, se ka mërzit, ja nxjerr me tillë. Këtë e mërzi e pas. Pasha Zotin, po, po, po. Allah e boll, boll, u mërzit ke, u dake që po mërzit e po, më vonë forcu jepke. Vallahi një. Boll shumë kum nejt me to, një, dy, tokën dhe ke kum shit, po vllau nuk kam me shit. Vllau dhe ke nuk e hupe. Ai ka peti maj maj ke vllau me që, ky e man, a nuk e man ty bendisha veç. A keni dit, a mund me dit kur varroset a, kur e bin xhenazën a. Pasha Zotin xhenazën jon tu e pru, nuk e di sa vanohet po që e bin, para se mu mu terru dojna mi vorros. Se i kanë lajmëru ata vllaznin që jon jashtë atje po nuk e di haberin jau kanë çu, nuk e di a moj mrrina s'moj mrrina po na nuk guxojna me prit e Që munum dojna mi vorros para se mu terrue. Po po mi vorros në vorret veta. Po. Amo Jahiri ka pas thanë që aty nuk e la me vorros. Se pa e ki ka shit toke, male, ara e nuk e la me vorros në vorret tona tha. Jahiri qashtu ka thonë po na nuk dojna mi vet e na pi presum Jahirin a po vjen a jo. Edhe mi vorros qaty ku vorros babë e babgjysh. Jo me çu tjetër kund. Jahiri a mujt me dit a vjen sot. Vallai haberi ka shku. Haberi ka shku. Me ditë e den e po presum hala po presum a po vjen a jo a. Vallahi bre burra ba fort po tutna se Jahiri qykën që e ka të fort me atë mene tutna që s'vjen varrim hiq. Na pa Jahirin pa Jahirin mi vorros jo. Jahirin që nuk vjen na dojna me shkue dojna me shku me i marr se nuk ban me me vorros vllaun e ai mos me ardh nuk ban. Jo dalëm dalëm keq në sy djallakut. Po osha zotin marrja prek. Eh more burra shyqyr që nuk e dim kur kena me dek se me ja nis me një dit ishim tranue po shyqyr që e kem dekën msheft e kur na merr na merr. Po bre vallahi se me kanë dit kur desëm asnjë me men ato s'ishim shku. Pasha një zot. Po në burra mixha po vjen me rep të shpisë vet. Po a? Po to urtë e pësht është. E o mirë po bohet burra shumë. Unë po eci ka dale nuk po du mu zanit me to. Jo ti, jo ti me hec hiq. Po sot është dita e vorrimit edhe dy javë ditë e pamja ti je në besë teme këtu ki me nejt s'ki me lu veni hiq. Kush pa qe borë me burrë. Ti vesh lirë o vesh lirë Hasan. Po nuk fole me to pak po m'ja sjeran bre burra veç vallahin nuk e di. Qyre këto vadet nuk bon me i lon jo inatet mani masanena po kjo është vade e dekës. Zeqiri me granim s'ka ka mixha. Jo more. Mojnja, veç desha me granim është, çka afron te dera i mprusht. Po nuk vjen ai vorrim mos me ta marr mendja, ata janë kacafyt mes vete, po t'jan vorrim, Jahiri. Gjithë, gjithë më bashku mendja që ai me, me këtë kryenesin e vet, po kon mirë me shku unë e ti, Jo vallai, jo, na me shku, na me shku po, po dhe s'kthehum pa ardh ai. Gënë një herë ça po ky djali. Po, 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 qyre Alejkum selam. Alejkum selam. Hajde djali mirë, a mujtë e zesha, u lodha. Hajde, hajde. Një qysh një. Allah razë oftë, qysh je si. Merhaba. Merhaba. A muj dole? Vallahi ka dal. Qysh një? Mirë bre gjallë jemi. Zoti i lash nash. Për juve shnosh edhe ty për miq. Se e ke pas miq. Edhe ty për miq lash shnosh. Mos u mërzit. Po, qa bo që ja hidhe s'ka ardhë. Vallahi, baba ke smut ka gjafërt, e jau çoj një selam, tha bani selam atyne burrav, kallzoj që unë jem smut për vete, po m'duket edhe në po des. Jo mor i ri osht ai nuk i ka renet një herë me jetë, jo. Jo bre ishalla nuk des edhe ai sa dhe leta tha punë mos rraj po kallzona drejt që s'ka dasht me ardh. Vallahi baci Ramën e të kallzova qysh më tha e ti merre qysh duesh. Që sa se në të bua njerëz shumë dhe i shkojmë na ditë te shpia e ja hidhet Po kysmet na me shku po. Djali s'po na kallzon drejt se ai nuk ka dasht me ardh. Ani ani, na dojna me shku kysmet edhe pa to nuk kthehum. E ja hidhet duhet me kon gjithqysh. Duhet me kon më rrim vllaut. Edhe pse i kanë pas do mar, mosmarrëveshje do inate, po ditën e vorrimit duhet me i lanë inatet anash e duhet me ardh në vorrim. E keni çel vorrin hala, keni vendos ku a? Vllai hala s'e kena vendos se mixha ka thonë n'vorret tona s'kemi shti dhe. Nuk po dim ku njëherë. Pse bre po rran po tros aty mos rrej. Kush ka thonë? Nuk po rrej, por nga kur ka thonë marrën mixha vetëm tha. A di çka? Leni këto fjalë e çu ti Zeqir e Sabet e shkoni qe në vorrin atje ku vorros nga tyne babë e babgjysh e katragjysh qaty nga tyne me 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 vorros e leni inatet leni këto llafe. O bo pra bac e re, qashtu pja bojna. Po po shkoni. Ka dale mos u lodhni. Sabet edhe këqyrni aty Po. ku ka babë e nanë qaty. Rom, a çohmi unë e ti shkojmë te Jahiri e marrëm kysmet. Po vallahi. Hajde çohmi ka dale. Edhe unë po çohem po shkojmë Hajde. She more djalë, Jahiri na ka bo telashe, na duhet me shku tash atje mi marrë. Hajde, hajde se po shkojnë. Se vallahi, edhe nata kam përsi për ta që Ua Sabet! Po po që dulëm. Hajde more se shkoj dita. E sa u anë unë. Se shkojmë ka ta lanë. O Sabet djali jem, ku pe vorrosëm babën? Se vorrosëm kena pas tonë, se baba dhe nona e vet. Qashtu thanë burrat. Po, po, qashtu e bujna. N'vorr ku i kena pas hanedën. Po Inxhe, ku i ka nonë e babë qaty e varrosim, mos u mërzit. O Zot, qofsh faqebardhë gjithmonë që je ardhë djali i Inxhes, se pse që kërkush s'po na vjen. Sabet po shkojmë na, e pi marrëm dashyjet në dekacia, e mos hupëm kohë se u anu. Po shkojmë Na po njerë, po. shkojmë. Shkojmë na njerë, po sa ora. Zoti Po ju Inxhe, ndihmoftë. mos u mërzit se ka u mush oborri plot. Po hala nuk e kam marrë vesh. Se di a din kojshia, kunat. Që ju dek. Që asnjë grua s'po vjen. Kërkush s'ju ka kallzu. S'ka kallzu kërkush. Oj halla thu more a vjen aga. Po vjen hallës shkun burrat me kallzue. Besoj që ngon Rexhepin. Tamon puna sot mos me ardh me me marrja rrok mos me ardh sot n'vorrim. Oj kunat. A din moj kojshia që u dek? Jo, vallahi kërkuj s'i kena Asnjë grua kallzu. nuk po doket të pari. Kërkuj s'i kena kallzu. Pse mos i kallzu kërkujna? Po s'kena pas kanë me qume. Që kë Sabet ka me majt. Kanë me qu. Hajde Inxhe mrena se nashta i kallzon Zeqa, i kallzojnë djem. Hajde mos u mërzit ti mrena. Qa me ba? Hajde. He, more vllave jem, po shumë shpejt na shkove. A thuhet bien sonda as bien. Po fort u mërzit motra për ty. O, Jahir! O, Jahir!